Ministria e Kulturës Mirela Kumbaru ka dënuar rënd heqjen e plakatës që vendosi ministria në portën e Kalas Lezhës me nënshkrimin e Sultan Sulimanit. Ministria latë nën kuptohet se mund të ketë edhe një procedim penal për të gjetur autorët. Por ju thoni sa të dëmshme janë sulmet ndaj monumenteve të kulturës, keni brenda dhe përgjigjen. Çdo cënim, qoftë edhe hipotetik, qoftë edhe ideja për të cënuar çdo lloj monumenti është e dënueshme moralisht, penalisht, administrativisht, penalisht si të doni juve. Dhe ne jemi shumë të angazhuar që nuk do të lejojmë askënd të cënojmë. Po për këtë, i bëj thirrje gjithë komunitetit që çdo monument kulture duhet të mbrohet nga gjithë ne. Ajo është çdo monument kulture dhe çdo cep i Shqipërisë është dëshmi e identitetit tonë, është dëshmi e historisë tonë, e ndërtuar në shekuj nga ne, nga udhëtarët, nga pushtuesit, nga ata që kanë jetuar, nga ata që kanë ndërtuar, nga ata që kanë shkatruar. Edhe këto që kanë ndodhur në fund, edhe këto janë pjesë e një historie që masin shekullit do tregohen si pjesë e historisë të një kategorie njerëzish që le të themi pendesat apo pishmanet e historisë nxjerrin në copa gurësh. Ministria Kumbaru nisur nga ky rast që quan shumë të rënd, tha se jo vetëm pllakata në Kalan e Lezhës, por çdo objekt apo monument me vlera duhet ruajtur dhe jo sulmuar. Unë nuk jam fare informuar për këto specialistë të cilët flasin e emër të nuk e di se çfarë për heqje apo vënje. Mund t'ju konfirmoj vetëm që mas dy sulmesh që ka psuar porta e Kalas e Lezhës, mbasi janë hedhur aty rreth 35.000 euro restaurime për të forcuar muret e kalas të dëmtuara nga gurët e hequr, nga banorët të ndryshëm që i kanë përdorur ato për ndërtime të paligjshme private. Mbasi bëhet ky investim, cënohet një gur tjetër i cili është tërhequr, ajo cop bishkrimi në laboratoret e Institutit Monumenteve të Kulturës për t'ju nënshtruar restaurimin siç veprojmë me shumë objekte të tjera të dëmtuara. Çdo pllak, çdo gur do ta mbrojmë, do ta ruajmë, është pjesë e gjithë historisë së Shqipërisë. Ashtu sikur se janë pjesë e historisë së Shqipërisë legjendat, ashtu sikur se janë pjesë e historisë së Shkëmbtisë emrat e gjithçka tjetër. Fillimisht në hyrjen e Kalas u vendos pllakata me nënshkrimin e Sultan Sulimanit, gjë e cila shkaktoi shumë zemërim tek një pjesë e lezhianëve të cilët vetëm pas pak ditësh e sulmuan duke arritur që ta heqin, gjest i cili për ministren Kumbaru është i papranueshëm.